individi i cili është sot i mbyllur në shpinën e tij, nuk e di sa metra katrore ka, dhe refuzon që hallin e tij juridik dhe penal mos ta transferoj në kurisë të opozitës vendit. Dhe ne do shpresonim dhe do uronim që në këtë prag çelje negociatash pas procesit screening që ishte i suksesshëm, ku ne kemi nevojë që si në Këshillin Kombëtar të Integrimit, ashtu edhe në komisionet parlamentare, ashtu edhe në qeveri, institucionet e pavarura dhe të gjithë aktorët e tjerë, shoqëria, të rinjt, të bëjmë një diskutim thelbësor mbi çdo të thotë që Shqipëria të integrohet në Bashkimin Evropian. Cilat janë sakrificat, cilat janë detyrimet, cilat janë të mira, cilat janë disa avantazhe, disavantazhe të këtij procesi dhe ju besoni se integrimin për momentin po e barikaton opozita me proteste të gjithë bashkarisht. Un po them diçka tjetër, un po them që ne nuk e kemi ngritur ende nivelin e diskutimit parlamentar në diskutime thelpsore që kanë të bëjnë me ndryshime ligjore apo ndryshime praktike. Jo, diskutimi parlamentar sot që flasim është inekzistent, pavarësisht se ju keni kaluar nismat, projektligjet, iniciativat tuaja, duke rrëzuar gjithçka që vjen nga opozita dhe në kushte anormalitetit dhe absurditetit të plot. Kishim ne ndonjë zgjedhje, nuk duhet ta kalonim ne buxhetin e shtetit, nuk duhet të diskutonim ne për orë të tëra në komisionet parlamentare online. Vetëm për faktin se... duhet të bëj vetëm në kushtet jashtëzakonshme. Pra në kushte emergjencës që sot Shqipëria nuk është në një situacion të tillë. Si konsideroni ju deputetë opozitës që vendosin të bëjnë gardistët e kuq, gardën e kuqe të zënë dyert e komisioneve parlamentare, dyert e grupeve parlamentare, të sallës konferencave, zyrën e kryetares, dhe të mos lejojnë fizikisht zhvillimin e këtyre komisioneve. Nuk duhet që Shqipëria të proteste dhe mos bindje civile, se ata thonë që pasi nuk janë mohuar të drejtat për kohë të gjatë penale, zonja Lishani. Nuk janë me ndryshimet tuaja rregullore se aty do duhet tash të funksionohet edhe mandati, ushtrimi i detyrës së deputetit. Me kodin penal që ka qenë jetë e mot. Janë vepra penale. Nuk mund të vësh flak, nuk mund të shkatrosh institucionet e shtetit, nuk mund të pengosh deputetët apo këdo tjetër të kryej detyrë. Po thonë që tani do të ndiqni edhe penalisht përveç përjashtimeve nga detyra e këtyre përcilin edhe janë zgjetur dhe janë licbatuese? Penalisht nuk i ndjekim ne. Ka organet të tjera që i ndjekin penalisht. Unë e kuptoj dëshirën tuaj këtu për të bërë avokati, nuk për i quaj djaj, se nuk janë asaj të rëndësishëm, asaj të liqë, po po them jo, të bëni avokatin... një debati me përballi detyrimisht do duhet ta bëj edhe këtë rol. Patjetër, po duhet të jemi pranë të vërtetës, edhe kur bëjmë aty debate. Aty po përpiqemi të qëndrojmë. Pra, ju më thatë që betejë është pengë aty njeriu që qëndron sot në arrest shtëpie. Që ne do të mendoni që është e mundur një opozitë të tërhiqet dhe të jetë indiferente kur kreu i saj është në arrest shtëpie ndërkohë që vjen të jetë nën hetim dhe ende pa qenë i dënuar me gjithë prezumimin e pafajësisë? Jam e paqartë se cili është lideri. Pse jeni të drejtën? Nuk e njihni Sali Berishën? Po nuk është çështje ime, është çështje gjykatës. Pra unë nuk kam si të them këtu se kush është kryetari i Partisë Demokratike, kur disa individ pretendojnë që janë kryetari i Partisë Demokratike dhe në grup parlamentar ka një betejë të vërtet për leadershipin e Partisë Demokratike. Po por ju e dini që ai është i zgjedhur. Ai është zgjedhur i kësaj pale, madje njihni besoj edhe shifrat. Unë nuk e di sepse megjithëse ne nuk bëjmë verifikimet, por besoj se ajo nuk është një shumicë e kontestueshme nëse flasim për Partitë Demokratike. Unë nuk kam probleme me shifrat, por vijimësisht opozita ka pasur probleme me shifrat nga 2000 vende në Pallatin e Kongreseve shfaqeshin në letra 5000 pjesëmarrës dhe delegat, nga kjo është matematika e munduar vendet në stadium me mira e me qindra mira në përsheshe, kur ti sheh që janë katandisur një grusht njerëzish dhe të them të drejtën, nuk më shijon, nuk më gëzon katandisja e opozitës. Dhe këtë e them... Qëfar po ndjeni keqardhje për opozitë? E them, po edhe unë jam qytetare e këti vëndi. Në momentet të duhet e u pyesim edhe si qytetare këti vëndi, jo vetëm si ministër. Po sigurisht je ministër si je ministër, je deputet si je deputet, po qytetari këti vëndi je.